Pas drejtuesve të bylësit, lojtarëve dhe arbitrit të ndeshjes, Komisioni Etikës në Federatën Shqiptare të Futbollit mori sot në pyetje drejtues dhe futbollistë të Tiranës për ndeshjen e dyshuar si të trukuar mes bylësit dhe Tiranës e vlefshme për gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë. Deri më tani janë pyetur presidenti Refik Alili dhe trajneri Emanuel Egbo, ndërsa për të dëshmuar në lidhje me atë se çfarë ndodhi, janë thirrur për të dhënë llogari dhe drejtori sportiv Arbi Laçi dhe futbollistët Karabeci dhe Ilion Lika. Pasi është marrë në pyetje, presidenti Alili ka deklaruar se ekipi i tij është i pastër dhe nuk është përfshirë në manipulimin e ndeshjes. Por i pyetur nëse ndonjë individ tjetër mund të ketë gisht, ai tha se përgjithësi mban vetëm për veten e vet dhe gjithë stafin. Alili tha se Tirana është një klub model në shumë aspekte dhe askush nuk mund ta bëj pis, ndërsa trajneri Emanuel Egbo ishte më shumë i fokusuar tek pjesa e lojës dhe sqaroi se ekipi nuk ka bërë asgjë të dyshimt. Javën e kaluar u pyetën edhe drejtuese futbollistë Bylisit, ndërsa Etika ka në dorë edhe një dosje voluminoze me lëvizjet e koeficientëve gjatë ndeshjes, shumat e luajtura në baste dhe analizën e lëvizjeve të futbollistëve në fushë. Në rastet e kaluara një hetim i tillë ka marrë kohë, ndërsa nesër është parashikuar edhe ndeshja e kthimit në Selman Stermasi, ku do të përcaktohet ekipi finalist i Kupës së Shqipërisë. Ndërkohë, pas përfundimit të mbledhjes, kryetari i Komisionit Etikës Fatmir Braka tha se kjo sotmje ishte një seancë normale ku u pyetën protagonistët dhe se hetimi vijon. Seanca e radhës do të jetë më 22 korrik në orën 14. Braga tha se presidenti Alili ju kërkuaj që të paraqesë të gjitha deklaratat e tij dhe më pas do të merret edhe vendimi. Ne po bëjmë një hetim administrativ dhe informacioni mbritur nga UEFA po shqyrtohet, tha kreu i Komisionit Etikës.